بسم الله الرحمن الرحيم. الله عز وجل فالندرويم صلواتت سلامت برشندتي تونا ماتر برزمتا محمد صلى الله عليه وسلم يدرغويم لوتمي پر فاميلين اتي پر شوكت اتي dhe për gjithë besimtarët të cilët hecin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Elus Allahun Azza wa Jall me emrat e tij të bukur dhe atributet e tij të larta na bëj edhe neve prej pasuesve dhe ndjekësve të rrugës Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Elus Allahun Azza wa Jall të na jep iman në zemrat tona, të na i zbukuroj zemrat tona me iman, na i bën të dashura veprat e mira, të na bën të urrejtuna veprat e këqija. Allah ju shpërbleft, vllazni, të gjithëve që keni ardhur në këtë vend, që keni ndarë prej kohës juaj. Elus Allahun Azza wa Jall me sinqeritetin më të lartë që kjo ndenjë të jetë e bereqetshme, që ky vend të rrethohet me melaqet e tij, që mbi këtë vend Allahu Azza wa Jall ta derdh mëshirën e tij, që Allahu Azza wa Jall të na përmend para atyne që janë pranë tij, siç ka thënë Allahu Azza wa Jall në hadithin kudsi, kush më përmend në vetmi, edhe unë e përmendi ata. Kush më përmend para të tjerëve, edhe unë do ta përmendi ata me një vend më të mirë se sa ai ku më përmend. Allahu na bof prej atyne, Allahu na bof prej atyne që na përmendën, edhe që është krenar me neve dhe është razi me neve. Ümmeti në përgjithësi, vllaznit të nderuar, është duke kaluar një fazë shumë të vështirë. Luftra të padrejta. Menaxhim i keq i pasunive. Arsimim i dobët. Ignorancë e madhe. Fukarallëk, përçarje, egoizëm, e të tjera, e të tjera. Kjo situatë, edhe pse shumë e vështirë, edhe pse shumë e rëndë, edhe pse shumë e sikletshme për besimtarët, nuk është ma e vështirë, nuk është ma e rëndë, se sa situata që ka qenë në Mekke para ardhjes pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Kur vjen pejgamberi alayhi salatu wasalam në Mekkë, e gjen situatën më të vështirë se sa ne sot që e kemi. Edhe Zotën prej sikletit të madh që kur e shih ke popullin e tij se çka bëjnë, si veprojnë, u tërhiqte dhe u vetmoi ke në shpellën Hira. Erdhi shpallja, u përqua nga Rasulullahi sallallahu aleyhi wasallem në formën më të mirë. U përqua në mënyrën më të përsosur. Edhe u prit nga besimtarët e parë, nga shokët e ti, shumë mirë. U prit aqë mirë prej asaj gjenerate, sa që Allahu Azza wa Jall i lavdrojnë Kur'an. Allahu Azza wa Jall i bani ata njerëz gjenerata ma e mirë që kanë jetua ndo njëherë apo që kanë me jetua ndo njëherë. Pra shokët e pejgamberit alayhi salatu wasalam, ata që dolen prej një ignorancë të madhe që nuk është aq sa është sot, u bën gjenerata ma e mirë.
Ata e pritën shpalljen e pejgamberit alayhis salatu wassalam me sloganin "Semi'na wa ata'na". Ndëgjuam dhe u bindëm. Edhe ne nëse veprojmë sikur ata. E bëjmë sloganin "Semi'na wa ata'na". Ndëgjuam dhe u bindëm. Edhe neve do të na lehtësohen gjërat. Edhe neve do të na ndryshohet situata. Edhe neve do të na përmirësohet gjendja. Dikush mundet me thonë, veç me një njeri nuk mund të bëhet një ndryshim i madh. Nuk mund ndryshohet bota veç me mu. Është e vërtet se bota nuk ndryshohet me një njeri. Po ku e dish, ndoshta si kur ti mendojnë edhe 1 milion të tjerë. Ndoshta njerës si ti që duan të përmisohen, që duan të inështrohen ligjeve të Allahut Azza wa Jall, janë shumë. Kështu që njeriu duhet veproj aqë sa ka mundësi. Mundësin më të madhe ka me ndryshu vetën e ti. Nëse e përmison vetën, atëherë kalon edhe tek të tjerët. Njeriu në shoqëni është sikurse qeliza në trup. Kur t'i vi koha që qeliza duhet të aktivizohet, ajo nuk i pret shoqet e veta, pa ajo aktivizohet. E ndryshon situatën apo nuk e ndryshon? Ajo e bën detyrën e vetë. Kështu që edhe njeriu duhet mundohet ta bëj atë që i kërkohet, atë që Allahu Azza wa Jall ja kërkon. E dyta, mundohu të ndryshosh, të ndryshosh vetën, të përmisosh vetën tënde. Mundohu të ndryshosh sa ke mundësi, sepse këtë e ke në posedim. Dhe Allahu ty si individ nuk të kërkon më shumë. Neve Allahu Azza wa Jall po na kërkon që të ndryshojmë. Po nëse nuk arrim të cepi tjetër i botës, Allahu Azza wa Jall nuk ka me na gjyku për këtë. Allahu kërkon nga ne që të punojmë. Allahu kërkon prej neve që të përpiqemi. Të ecim në këtë rrugë. Dhe qëllimi është që ne të mundohemi, sepse e fundja, rezultati është në dorën e Allahut. Allahu Azza wa Jall i posedon të gjitha fuqit. Ne i bëjmë shkaqet, Allahu nëse don e ndryshon. Sa themi na, semi'na wa ata'na. Sa jemi dëbindur edhe sa e praktikojmë këtë fjalë. Ndëgjuam dhe u bindëm. Ndëgjuam dhe ato që e ndëgjuam e shtim praktik, e zbatuam. Sa jemi të shpejt në realizimin e urdhrave të Allahut Azza wa Jall. A ngrihemi më njëherë për ta zbatuar urdhrin e Allahut, apo e lejmë ma vonë dhe gjejmë arsye të lloj-llojshme që mos ta zbatojmë? Argument që ti ke iman të fortë, argument që ti je i bindur, është shpejtësia jote në përgjigjen apo në aplikimin e urdhrave të Allahut Azza wa Jall. Se cili prej nesh mundet me ditë se sa e ka imanin e fort edhe bindjen e fort. Nëse jemi të shpejt me i qunë vend urdhat e Allahut Azza wa Jall, nuk bëjmë fjalë, nuk e më dyshim këto fjalë, kjo është argument që ke imanin e fort. A nëse e zgjatë, do t'a bëj, kjo është problem dhe duhet të punojsh me imanin tëndë. Allahu subhanahu wa ta'ala thotë Kur'an,
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون. Përgjigja e vetme e besimtarve, kur thiren tek Allahu dhe i dërguar i ti, që ai të gjykojnë mes tyne është semi'na wa ata'na. Përgjigja e vetme e besimtarve, kur thiren me gjykua me Kur'an edhe me sunet, është ndëgjuan dhe u bindëm. Të tillët janë të shpëtuarit. Allahu Azza wa Jall pëthët, këta janë njerëzit e shpëtuar. Këta që nuk i zgjatin fjalët e Allahut. E kush i bindet Allahut dhe të dërguarit e ti, ja ka frikën dhe i përmbahët udhëzimit e ti, të tillët me të vërtet janë të shpëtuarit. Allahu subhanahu wa ta'ala kërkoj prej Musait a.s. që të ngjitet në kodrën Tur. Dhe me vete i mori 70 prej burrave më të mirë të popullit vet. Kur Musait a.s. filloi të ngjitet në kodrë, nuk i pritej që të hecin bashk, nxitoi, u ngut për me shku tek Allahu Azza wa Jall, tek vendi ku do të flas me Allahun. Mrinja atje, edhe Allahu Azza wa Jall i tha: "Wama a'jalaka an qawmika ya Musa? Qala hum ula'i ala athari wa 'ajiltu ilayka rabbi litarda." Pse ungute, o Musa? Pse hece para popullit tënd? Thot, o Allah, ata janë afër meje, ata janë rrugës për këtu. Unguta, o Zoti im, për të këti, që ti t'jesh razi, që ti t'jesh i knaqur prej meje. Pra ngutja për në zbatimin e urdrave të Allahut Azza wa Jall, e knaq Allahun subhanahu wa ta'ala. Kështu kanë qenë pejgamberët e Allahut Azza wa Jall. Kështu kanë qenë njerëzit e mirë. Kështu ka qenë edhe pejgamberi ynë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Kur i erdhi shpallja 3 vjet me radhë, 3 vjetët e para, i thirrin njerëzit në Islam fshehur azi. Mas 3 vjetë po i thot Allahu Azza wa Jall: "Wa anzir 'ashiratuka al-aqrabin." Dhe thirri në Islam familjen tënde të afërt, kabilen tënde të afërt. A u ndal pejgamberi alayhi salatu wasalam, a e vonojnë këtë urdhër të Allahut? Jo valla, asnjë moment. Ngritet, hypën në kodrinën Safa, edhe i thirr të gjitha familjet e mëdhaja të Qurayshve. E jani, deri sa umblodhen aty, edhe u atregoj se është i zgjedhun dhe i dërguar i Allahut. Ti shohim edhe shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, si u përgjigjen fjalëve të Allahut. Dhe mendoj se ky ka qenë sekreti i suksesit tyne. Ky ka qenë ajo pika që i ndryshoi ata, edhe ata patën sukses, edhe hecen, përparuan për një kohë shumë të shkurt, përparuan sa që popujt tjerë me mija vjetë nuk kanë përparu. Tregon Enesi radiallahu anhu, një prej sahabëve të ri. Thot, isha duke i shërby aty në matë vjetërve raki. Para se me zbrit ajeti që ndalohet pirja e rakis.
Sot isha duke i shërby, edhe në meqlis kishte burat mëdhenjë prej tyne edhe Butalha, një prej sahabve. Edhe isha duke i shërby kur erdhë një njeri të dera, edhe në tha, a nuk e keni ndëgju shpallin e fundit që ka ardhë? Than, jo, qka ka të re? Thot, Allahu Azza wa Jall e ndaloi pirjen e rakis rëtësisht. Ebu Talha, që ishte një prej sahabëve matë vjetër aty, i tha Enesit, nalu edhe derdhe raki. Të pranishmit sahabët tjerë nuk e zgjatën muhabetin, nuk than hajde tapim edhe që të gota që i kemi në dorë, po të gjith i derdhen ka pas prej atyne që kanë pas gojen e mbushun me raki edhe ato e pështyn. Edhe i than derdhe në gjith rakin, sepse Allahu Azza wa Jall e kanë dalua këtë gjatë. Asë njëni nuk e përzdyti fjallën e Allahot e Zogjel. Kështu patën sukses ata. Bera ibn Azib, na të regon një njarje tjetër edhe kjo shumë interesantë. Kure boni hijretin pejgamberi a.s. prej Mekës Medina, edhe 16 muj, apo 17 muj në transmitim ka ardhë, thot pejgamberi a.s. u fal ka Palestina, ka Bejtul Maqdis. Edhe zbriti ajeti një dit para namazit e i qindis. Ajeti tha, thewelli wajhëke shatra al mesgjidi l-haram, dhe ktheje fytyrën tënde ka qabja, që mos të vazhdoj ma me u fal ka Bejtul Maqdis, ka Palestina, po të falet ka jugu, ka qabja, edhe u gëzun gjithë muslimant, edhe namazin e parë që falen e falen, namazin e ikindis, të këthujem ka qabja, ka Mekja. Masi mbaroj namazi, u shpërndan gjemati, dhe disa fillun me dal prej Medines, qyteti Medines ka qenë qyteti vogël, edhe tu dal e pan me një gjami që Allah ishin të e falë namazin e ikindis, po të këthyjem ka Bejtul Maqdis. Shkoj edhe ju tha atyna, duke u falë. Edhe ishin pozitën e rukus. Ju tha, deklaroj para Allahut, eshhedu billah. Ne, sa po e falem namazin e i qindis me pejgamberin a.s. ka qabja. Subhanallah, ata që e në kontu fal, nuk presin as me kry namazin, nuk presin as me unqu prej rukus, nuk ban as një fjal, nuk tham, ajtë të sigurohemi të shkojmë të pejgamberin a.s. të diskutoj me ta si është puna, kështu, këne, që shënë kanë në ruku, këthehen në drejtimin e qabës edhe vazhdojnë namazin. Po them, ky ka qenë sekreti i tyne. Ky ka qenë sekreti që Allahu Azza wa Jall ju ka dhonë atyne sukses. Kër i ka arë një ajet, kër i ka arë një hadith, kanë vrapu për me praktiku ata. Kjo ka qenë të burat, po jo vetën të burat, ka qenë edhe të gratë. Në një rast, Aisha radiallahu anha, shumë vjetë mas dekjes pejgamberit a.s. ishte me një ndenjë, edhe përmendën gratë e kurejshve. Përmendën gratë e kurejshve për mirë. Edhe Aisha radiallahu anha tha kanë qenë gratë mira, por nuk kam pa si kur gratë e ensarve. Ato të pranishmet që ishin, tha pse? Tha kur ka zbrit ajeti i hijabit, i mbulesës, ka zbrit edhe pejgamberi a.s. për ja u citon shokve të vetë.
Gjithë ata u këthyn, fillon të shpëndanë dhe shkojnë në përshpijat e tyne. Kush e shike nanën e vetë, gruën e vetë, vajzat e veta, e kështu me radhë, ju thëjke Allahu e ka obligu hijabin, me mbulu kokën. Tha gratë e ensarve nuk kanë fol as një fjalë, se cila u vërsulke me një qoshe, me gjithë një copë shtofi, me gjithë diçka për me mbulua kokën e tyne. Asa ka, subhanallah, prej grave tona, prej motrave tona, ndoshta e falin namazin, Allah është problem. Bëjnë shumë punë të mira, kur vjen puna e hijabit blokohen. Shejtani i frikson. Shejtani i shti me mendua se do të kem problem me babën, do të kem problem me nanën, jo me borin, jo me farefisin, jo me miqt, jo me ata, jo me këta. Herdo kur do, kur ta vesh hijabin, keme pas të lashe me familje. Bone shpejt, knaqe Allahun Azzawajal, edhe njerëzit do të knaqen mandej. Nuk është diçka e thjesht me thonë, a ti ruan fjalëve të njerëzve edhe nuk pe e bojnë këtë. Me konë do një mustahab, do një punë e thjesht, thot njëri. Po është urdhër prej Allahut Azzawajal. E gratë e sahabëve, prej ensarve, kështu kanë bojnë. Kanë vrapu se cila me gjithë një copë edhe me mbulu kokën e tyne. Dobit e përgjigjes apo të zbatimit të urdhave të Allahut subhanahu wa ta'ala janë shumëta, janë të mëdhaja. E një prej atyne, apo po i citojmë disa prej tyne, se ata të cilët i binden urdhrave të Allahut, i zbatojnë urdhrat e Allahut subhanahu wa ta'ala, duat e tyne janë të pranume. Duat e tyne janë të pranume të Allahu Azzawajal. Me mri një shkallë që Allahu Azzawajal me t'i pranu duat është diçka e madhe. Duat e pejgamberve janë kënë të pranume. Po dhe njerëzit që nëzitojnë në aplikimin e urdhave të Allahut, edhe këtyne Allahu Azzawajal do t'jau përgjigjet duave tyne. Edhe Allahu Azzawajal dëshmon me ajet në Kur'an se këta njerëz janë të urdhëzuar, këta njerëz janë në rrugë të mirë. Thot Allahu Azzawajal, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'a falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun. E kur robërit e mi të pyesin ty për mua, unë jam afër tyne. Allahu Azzawajal për i thot pejgamberit a.s. E kur robërit e mi të pyesin ty për mua, unë jam afër tyne. I përgjigjem lutjes së lutësit kur të lutet. Pra, për qenë ata të udhëzuar, çka do të me bë? Që t'ju përgjigjet Allahu Azzawajal lutjeve tyne, edhe që ata t'jen të udhëzuar, çka du të me bo, letë më përgjigjen mua. Letë më përgjigjen ata mua, feljes të gjibu li. Letë më përgjigjen mua dhe letë më besoj mua. Besimin në Allahun Azzawajal, edhe praktikimi i urdhrave të ti, tregon se ti je njeri i udhëzum. Kur je njeri i udhëzum, duat tuaja janë të pranume tek Allahu subhanahu wa ta'ala. E dyta, ata që i përgjigjen urdhrave të Allahu dhe të dërguarit e ti, Allahu i ka konsideru gjallë. Ata njerës që i zbatojnë urdhrat e Allahut, ata janë njerës të gjallë. Ata janë njerës të dobishëm. Ata janë njerës të vyshëm. Ndërsa ata që nuk i përgjigjen urdhrave të Allahut,
Allahu i ka quajtur të vdekun. Edhe pse ala han e pin e marrin frymë. Thot Allahu azza wa jalla në Kur'an: Ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum. O ju që keni besu, binduni Allahut dhe të dërguarit të tij kur ju thërret drejt asaj që ju jep jetë. Pra kur Allahu azza wa jalla të thërret në diçka dhe ti përgjigjesh, ajo është jetë për ty. Në jetin tjetër thot, innama yastajibu alladhina yasma'un wal mauta yab'athuhum Allahu thumma ilayhi yurja'un. Thirrja se Allahut i përgjigjen ata që dëgjojnë, ata që janë të gjallë, ndërsa të vdekurit ai do t'i ringjall dhe tek ai do të kthehen. Besimi në Allahun azza wa jalla, praktikimi i ligjeve të tij i jep njeriu gjallëni dhe e bën ata të dobishëm. Ata që i përgjigjen urdhave të Allahut, fundin e kanë në xhennet. Ndërsa të tjerët që nuk i përgjigjen, që i hudhin brapa shpinës urdhrat e Allahut azza wa jalla, ata ditën e kiametit, si kur të kishin gjithë pasunin e tokës, edhe njëherë ma shumë do të kishin vënë që të shpëtojnë. Po, atë ditë më do t'jetë vonë. Atë ditë nuk do t'ketë vlerë pasuria e kësaj botës. Pra, ata cilët i përgjigjen urdhrave të Allahut, ata ditën e kiametit do t'u tregohet rruga për në xhenet. Do të shkojnë në mirësinë më të madhe që ka përgatitur Allahu azza wa jalla. Për këtë mbështetemi në thanjën e Allahut ku thot: Lilladhina stajabu li rabbihimul husna walladhina lam yastajibu law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu laftadaw bihi ulaika lahum su'ul hisab wa ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad. Për ata që i përgjigjen Zotit të tyre, është përgadit e mira ma e madhe, janë përgaditur gjennetet e Allahut. Ndërsa ata që nuk i përgjigjen ati, sikur të ishte e këtyne gjithë çka që ka në tokë, madje edhe një herë ma shumë, ata do t'a jipshin, ata do t'a sakrifikonin për të shpëtuar. Njerëzve të tjilë, Allahu u ka përgadit logarit të randë. Pra njerëzve që nuk i binden ligjeve të Allahut, Allahu për ata ka përgatit një llogari të rëndë dhe vendi i tyre është xhehenemi. Sa vendi shëmtuar është ai. Allahu na ruajt nga xhehenemi. Zbatimi i urdhave të Allahut është shpëtim për ne në dynja dhe në ahiret. Është shpëtim për ne nga trishtimi i madh ditën e kiametit. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala: Istajibu li rabbikum min qabli an yatiya yawmun la maradda lahu min Allah ma lakum min malja'in yawma idhin wa ma lakum min nakir. Përgjigjuni thirrjes së Allahut. Përgjigjuni thirrjes së Zotit tuaj. Para se të vijë dita e madhe. Para se të vijë dita e ringjalljes, të cilën Allahu Azza wa Jall nuk e kthen, nuk ka kthim masi të bëhet dita e kiametit. A ditë ju nuk do të keni kurfarë strehimi dhe nuk do të mund të mohoni. Ajo ditë nuk ka strehim tjetër, përveç nëse ta ka përgatit Allahu Azza wa Jall. Edhe a ditë nuk mund është me mohua asgjë, nuk mund është me thonë unë nuk e kam bëhë këtë. Apo nuk mundesh me gjithë arsye, apo me mohu diçka. Allahu Azza wa Jall i di veprat e tua që ti i ke bën, më mirë se ti. Pra,
përgjigja e thirrë Zotit është shpëtim për neve në dynja, në ahiret edhe ditën e gjykimit. Të nxitojmë vllazni, të ngutemi në përgjigje të ligjeve të Allahut. Të bëhemi prej atyne që thonë çdo herë semi'na wa ata'na. Të ecim rrugës Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Të ecim rrugës së sahabëve. Të ecim sipas mësimeve që i kanë marrë dietarët nga pejgamberi alaihi salatu wasalam dhe nga gjeneratat e para. Për punë të ahiretit mos u kënaqni me pak. Për punë të ahiretit shtoni punët sa më shumë. Punët e ahiretit shtoni sa më shumë. Bëhuni prej atyne që i arrini pikat më të larta të mundësisë juaj. Bëhuni prej atyne që kur të vijë vdekja të themi ngutuni, hecni sa më shpejt që të përfitoj nga të mirat e Zotit. Kur vdes njeriu, besimtari i mirë, e marrin njerëz në krah për ta çuar varreza, besimtari thot ngutuni, hecni më shpejt. Hecni që të përfitoj sa më shpejt nga të mirat e Allahut. Mos të bëhemi prej atyne që thrasin edhe bërtasin ku po më çoni. Pse po më largoni nga pasunia ime? Pse po më largoni nga ajo që punova tani jetën për ta? Mos të bëhemi prej atyne që kur dalin para Allahut Azza wa Jall, dalin me turp, dalin me marre nga veprat e këshia të shumta që i kanë pas, edhe nga veprat e pakta të mira që i kanë bo. Allahu në lusë të na falë, na mëshiroj. Allahu në lusë që të na udhëzoj. Allahu në lusë të na bëjt lehtë në punë të mira. Na bëjt të dashura punët e mira. Allahu ju shpërbleft me të mira në dunja dhe në ahiret. Allahu apagoft mundin që keni ardhur deri këtu. Allahu ju rujt, Allahu ju dasht. Allahu ju dasht çdo të mirë në këtë botë dhe në botën tjetër. Allahu ju shpërbleft vazhdim për vëmendje. Nuk po e zgas më shumë. Nëse keni ndonjë pyetje, pyetje jo të vështirë, mundin ma bë. Po dhe nëse është e vështirë, këshyrim ja xhajm çarën inshallah herë të tjera. Walhamdulillahi rabbil alamin.